Ky emision mundësohet nga kompania Aidini Shpedicion dhe Logistik. Të nderuar shikues, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët edhe këtë javë në emisionin Okult bashkë me Alfred Cakun. Faleminderit që jeni gjithmonë me neve dhe një falënderim veçantë shkon për kompaninë më të madhe shqiptare në Gjermani, Aidini Shpedicion dhe Logistik që ka për të mundur realizimin e këtij emisioni. Javë pas jave kemi diskutuar tema të ndryshme, por tash është shumë kon fakt po çarkullon edhe teoria e tokës së shesht. Alfred Caku është nga ajo pjesa që Toka është e shesht, kanë lindur shumë debate edhe në vendin tonë, por edhe më gjerë. Por çfarë fshihet pas gjithë kësaj, do të munduemi që përmes emisionit Okult të zbulojmë të gjitha një nga një. Bashkë me mua, Alfred Cako, përshëndetje. Mirë se keni ardhur edhe këtë javë, edhe është një temë të cilën edhe ne i kemi kërkuar, por edhe shikuesit vazhdimisht kanë shprehur interesim për këtë temë. Është një temë që, sidomos të kohët e fundit, ka ngjallur një këshëri të madhe. Duhet thënë se dihet që marrin njerëzit në përshkolla, dihet zyrtare pra, shpesher janë të gabuara, me qëllim të gabuara, të futura nga një dorë e cila ka ndryshuar si historinë, ashtu dhe gjeografinë dhe unë do të quaja mbas mashtrimit pandemisë që është kampioni i të gjitha mashtrimeve, pra i plandemisë më sakt, që të jem korekt me edhe që kam thërë më parë, mashtrimi i tokës sferike ka gjasa që tjetë mashtrimi mi gjatë dhe mi mathë prej 3-4 shekut që është në kohën e Nikola Kopernikut i cili futi teorinë e heliocentrizmit. Të ashtu unë këtu nuk dua të mbroj, sepse s'dua ta polemika me dëgjusit, dhe që në kryet e erës dua t'ju them atyre që do të ndjekin këte emision, që nuk ka rëndësi se qa mendoj unë, dhe unë këtu nuk do shprej mendimet e mija. Por unë këtu do përpishem me qënë se shumica absolute dhe djetë zyrtare janë për teorinë e tokës sferike që rutullohet rreth vetës saj dhe rreth diellit dhe bashkë me diellin bën dhe një rrotullim të tretë rreth diellit qendror që rreth të cilit vërtitet dielli ynë që është sistemi Plejades ku marrin pjesë 6 diell të tjerë të vendosur në një rafsh dhe që një vit i rrotullimit të diellit rreth qendrës së sistemit Plejades që është dielli Alkyon është rreth 26.670 vjetë ose e 50 vjetë ose 26 vjetë ka mendimet të ndryshme. Lëvizjet të cilën e ndajnë në 12 shenja zodiakale që nga koha e lashtësisë dhe i bie që 26.650 vjetë për logarizum pjesim për 12 shenja zodiakale, i bie që një shenjë zodiakale është rreth 2.125 vjetë në Mosgaboj. Dhe ne si pas teorisë të shenjave zodiakale të djelit, që vjen që nga popujt e lashtë të Egjyptit dhe nga Kadeasit e lashtë, i bie që ne kemi jetuar dhe në vitin 1912 në shenjë zodiakale të peshkut, që ishte dhe simboli Jezu Krishtit, dhe tashi kemi kaluar në shenjë zodiakale të ujorit, dhe në qofë se kjo do t'ishte e vërtet dhe ashtu si që e transmitojnë mbrojtësit e kësa ide në qofë se lëvizja e djelit tonë rreth bashkë me planetet e ti rreth djelit që ndronë në sistemin Plejades ka një formë eliptike vatrat e shkurtrat elipsit janë në ujor dhe në luan që është shenja e kundërt në shenjën zodiakale të ujorit
dhe që zgjatin 2125 vjet, pra mos ngatrohet me shenja zodiakale të tokës në raport me diellin ton, po të diellit ton në sistemin Plejadës që të sqarojnë njerëzit, mos bëhen konfuz me këto që po them. Dhe ka një teori sipas kësaj ideje që unë thash, që në Ujor dhe në Luan një në 13.000 vjet, Dielli dhe Toka si planet i tret i ti si pas teorisë heliocentrike, hynë në një zonë të rritjes së ndërgjegjes dhe të frekuencave për shkak të ndikimit të diellit qendror që është dielli Alkyon, i cili me një lloj fotoni i cili nuk arrin kur dielli ynë dhe toka dhe planetët e tij janë larg vatrës së shkurtër të elipsit. Pra që ta shpjegoj dhe këtu me laps pak, sistemi Plejadës përbëhet në qendër, ka diellin Alkyon, ka 6 diell të tjerë të cilët bashkë me planetët e tyre rrotullohen rreth sistemit Plejadës në formë elipsi, dhe dielli Ion bashkë me planetët tanë është i 6-ti, mos gaboj, 1, 2, 3, 4, 5, për të qenë korrekt. Është i 6-ti. Dhe këtu në Ujor, që është 2125 vjet, dhe këtu në shenjën e Luanit, prapë 2125 vjet, si pas saj teorie, njerëzimi jeton në epokën e artë, ku ka një ngritje të madhe të vibrimit, ka hapje të çakrave, dhe hapje të boshteve të ADN-s, si pas teorisë atyre që quhet teoria e New Age, ose e teorisë që ka filluar dalë në vitet 1950, thuhet që apen dhe 10 boshte të ADN-s, të cilat janë të blokuara nga 12 boshte, nëna funksionojnë vetëm 2 elika të boshteve, dhe kjo bën që bashkë me hapjen e çakrave, ne të kemi një rritje të madhe shpirtërore dhe një anim më shumë në ndryshim nga vitet e tjera, kur dielli ndodhet në këto vatrat e gjata të elipsit, ne kemi një transcendencë më të madhe dhe një anim drejt shpirtërores se sa drejt materiales si ndodhë në këto epoka, të cilat ndahen në epoka e erët ose epoka e ekurit, që është kjo distanca këtu e dielli, epoka e bakrit quhet kjo, epoka e argjente dhe kjo quhet epoka e artë. Dhe kështu fillon prapë, këtu epoka e argjente, prapë epoka e bakrit, epoka e hekurit, edhe me radhë, do me zemë duke u ripërsëritur ciklet. Kjo është teoria që mbrojnë geocentristët, kurse këta heliocentristët, më falë. Heliocentrizmi si thamë ka lindur me Nikola Kopernikun, i cili është një dietar për cilin grinden dhe Gjermanët dhe Polakët për originën e ti, sepse nëna e ti që e Gjermane, kurse baba e ti nuk dihet se çfarë ishte, por Nikola Koperniku ka e ka ndjerë vetën më shumë si Gjerman, ka jetuar në këto qytetet Gjermane dhe ka zhvilluar aktivitetin në këto në fillim në këto abacitë fetare gjermane. Nikola Koperniku rëzovi teorinë geocentriste, e cila ishte përfaqësuar nga dietari madh, geografi madh dhe astronomi dhe astrologu i madh Ptolemeu, i cili ka jetuar në fund të shekullit parë dhe në fillim gjysmën e dytë të shekullit të dytë, pas erës sonë. Ka qenë një studius në bibliotekën e madhe të Aleksandris, dhe ky ka qenë një nxënës i Aristotelit, i cili mendonte që toka është qendra e universit tonë dhe jo dielli, siç e vendosi Koperniku. Dhe shumë libra të shenjtë mendojnë që një diçka e tillë është e vërtet, me gjithë se nuk shpre në mënyrë të qartë, po të nënkuptuar. Për shembull, në Kur'an, thuhet që
Allahu në mes të ujrave të planetit të tokës dhe ujrave që shëndrojnë mbi qell, vendosi, domethënë në mes vendosi qellin që t'i ndaj dy palujra. Ndoshta s'po e them tamam si është aty, po kuptimi besoj që është i sakt. Ata që studiojnë islamin e din më mirë këtë gjë. Tashi, po e them edhe njerë, unë nuk marë përsi për këtu të mbroj se si është, nuk duhet shprej mendimin tim, se nga anon mendimin. Unë thjesht duhet të apë një dritare dhe duhet të them njerëzve që asgjë nuk është tabu në këtë botë. Kjo teori është e diskutueshme nga të dyja palët. Ka një dakordësi që në qoftë se do jepnim ne disa të dhëna në lidhje me për masat e teorisë heliocentrisë të rrotullimit të distancës midis diellit dhe tokës, që ata që mendojnë që toka është e sheshtë mendojnë që dielli dhe ana janë shumë afër Por a rrotullohet toka rreth diellit? Tokës, heliocentristët thonë që toka rrotullohet rreth diellit. Geocentristët thonë dielli dhe ana rrotullohen rreth tokës. Dhe geocentristët kanë planuar dhe në kohën e Ptolemeut, njëshin vetëm 5 planete, toka është planeti i tretë, domethënë i vendosur pas diellit. Planetet e tjerë që njëshin ka qenë Marsi, Mërkuri, Apolloni, Jupiteri dhe Toka, dhe si pas geocentrisve edhe Hëna dhe Djeli ishin dy planetet të tjera që rrotulloheshin rreth Tokës. Si pas teorive heliocentrise, distanca me afërt me Djelin është 127.000 km. Rezja e Tokës që bjen dakord të dyja palët, po njëra palë mendon që është sferë, njëra mendon që është plan. Ja për shembull fjala planet, çfarë tip të kuptosh ti? Fjala planet, plan. Diçka e planifikuar? Jo, plan, planet, është e rrafshët. Plan është e rrafshët. Domethënë fjala planet vjen nga fjala e rrafshët. Pra jo sferike. Domethënë në shqip kuptimi i fjalës planet është diçka e rrafshët. Nga cila gjuhë? Po, nga anglishtja, plan. Sepse është edhe nga gjuha angleze, është edhe flat. Po, dhe nga gjuha angleze, kuptimi saj është, kur thua flat earth, është tokë e sheshtë. Po. Kurse ata i thonë earth, do më thënë në anglisht, që nuk kam në një kuptim, do më thënë sferike, ose kurse plan, planet, është e rafshtë. Rrezja mesatare e tokës është rreth 6400-6370. Këta të teorisë heliocentriste thonë që toka ka formën e dardhës pak a shumë dhe është shtypur në polet për shkak të fushës gravitacionale që dalin nga një pol dhe hyn në polin tjetër, dhe kjo shkakton shtypjen e tokës duke i dhënë një formë të geosferës. Ata që mendojnë që është sferë nuk e mendojnë një gjithë të këtilë që toka është e shtypur. Pra i bje që me këtë rejze 6400 km, i bje që toka e ka diametrin 12.722 km, ka një perimetr që logaritet 2 pira, do më thëmë perimetri tokës, pia është 3.14, 2 pira, po ta shumë zosh, del perimetri mesatar që është 20.000 km i tokës. Si përfaqe është pira në katror, po ta logaritës, del që si përfaqe e tokës, me këtë reze është 510 milion km katror, afërsishta. Shpejtësia e rotullimit mesatare është 107.000 shpejtësia mesatare orbitës rreth diellit, 107.000 kilometra në orë afërsisht. Sipas teorisë heliocentrise që shkaktohen dhe stinët, është një kënd i
rotullimit midis me drejtimin e diellit nga drejtimi i ekuatorit. Dhe ky kënd prej rreth 23.4 gradë shkakton stin. Por edhe teoria e tokës shesht ka shpjegimin e saj se si shkaktohen stinët. Si shkaktohen stinët sipas teorisë së tokës së shesht? Po shkaktohen sepse këta mjafton të hyni në internet edhe të shikoni atje ku thotë Flat Earth dhe të shikosh se si rrotullohet dielli dhe ana dhe në çdo moment që ti i bën një stop në qoftë se është ditë dhe ndodhet dhe ana dhe dielli mbi kuben e qiellit do shikosh që janë në të njëjtin pozicion ashtu siç përshkruan edhe këtu në kjo Flat Earth. Mjafton ta stoposh në një orë të caktuar që e ti dhe po të shikosh lart i kanë të njëjtin pozicion. Ose në qoftë se është vetëm dielli, të del vetëm dielli dhe ana nuk të del brenda zonës së ndriçuar ku ndodhesh ti. Në qoftë se është natë, dielli domethënë është në ti ndodhesh në pjesën e errët dhe ke vetëm anën, të del pozicioni i anës pikërisht në atë kënd ku domethënë është bërë në mënyrë të përsosur. Unë kam kontrolluar vazhdimisht kjo lëvizje e diellit dhe anës sipas teorisë së tokës së shesht mbi tokë. Tash në qoftë se ne kemi një sferë të madhe trumbullake këtu dhe kemi një poç që nuk arrin dot ta ndriçojë për shkak se është edhe afër, nuk arrin ta ndriçojë dot të gjithë sipërfaqen. Në qoftë se ai poçi lëviz bën një lëvizje të caktuar, ai ndriçon vetëm një pjesë të vogël të sipërfaqes. Kështu ndodh dhe me diellin. Dielli është më i vogël se toka sipas Flat Earth-it, është shumë i vogël, është një llambë e cila vazhdimisht ku qëndron dielli pra. Po është vendosur si satelit i tokës, bashkë me anë janë vendosur dhe këta bëjnë ndriçimin e tokës dhe kur toka e cila si pas teorisë tokës së shesht kur dielli si pas saj teorie nuk ka poliugor, ka vetëm poliverion. A e është dielli? A e vogla? Jo, së është dielli. Kjo është poliveriut. Okej. Ta që qarë thonë ta? Këtu është rrethuar me male akulli gjithë si përfaqe e ujit. Dhe në fakt, askush me avion dhe me anije nuk lejohet të afrohet afër këtyre skajeve, nga gjithë anët të ruan, me ushtri, nuk të lejnë ata të afrohesh. To malet e akullit janë shumë të tepër se si përfaqja e nivelit të ujit, mund të jenë 100 metro, 200 metro të larta. Dhe këto male akullit nuk lejojnë, do më thënë që ujit të bjerë poshtë, si pas teorisë të tokës e sheshtë. Nëse nuk do të ishin këto male, ku do të binte ujit? Po pritash, teoria e tokës së shesht ka dhe këtë shpjegim. Thotë që mbi qiell është një kube e cila quhet firmamenti, e cila është si lartë edhe poshtë, e rrethon tokën. Dhe që ndodhë, në pjesën e poshtme të tokës, si pas kësaj teorie, ka një diell të zi, i cili ndriçon me rrezet e tij të zeza, gjithë firmamentin dhe duke goditur edhe këtu në qendër të tokës, e cila është bosh, një sipërfaqe prej 1000 milesh, dhe godet edhe këtu, dhe rrezet të cilat dalin që këtu japin errësirë gjithë kubes tonë qellore, nga ky diell i zi. Dhe në qoftë se këtu është ylli polar, me të cilin drejtohen marinarët, dhe këtu kemi hënën, dhe këtu kemi diellin, bashkimi këtyre çfarë jep? Jep kompasin dhe skuadrën, që janë simbolet e masonerisë, simbolet e pakuptueshme. Gjithë masoneria ka si simbol kompasin dhe skuadrën. Kjo është kompasi dhe kjo është skuadra. Pra, kuptimi i frimasoneris, që ata thonë kompasi dhe skuadra përfaqësojnë qiellin dhe tokën,
ose materjen dhe anën shpirtërore të pavdekshmen, gjë që mund të jetë e vërtet, në fakt, këta autorët e tokës së shesh tonë që kjo ka kuptim të fshet për ndërtimin e tokës së shesh. Çfarë ka pas këtij dielli të vogël? Kjo quhet firmament, gjithë kjo. Dhe kjo përbëhet nga një lëndë shumë speciale, e cila është e pa depërtushme. Dhe këto, do me thënë, të meteorve, këto që në thonë, janë prallë, janë gënjeshtra si pas teorisë të tokës së shesh. E qëfar janë ato? Nuk ka meteor. Sepse firmamenti nuk lejon ty asgjë. Dhe mbi firmament, thonë këta, ka vetëm ujë. Edhe poshtë, edhe lartë. Do me dhënë, e gjitha kjo është rrethuar nga ujë si pas autorve të tokës së shesh. Kurse këte kjo djeli i vogël, qëfar ka pas djeli të vogël? Së djeli i vogël, është djeli madha, ju djeli zi. Djeli zi, pas djeli të zi, qëfar ka? Është firmamenti dhe këtu poshtë, dhe pasaj ka ujë. Ky firmamenti është përbëhet nga i lënë speciale. Ka mundësi që, se shpesher thuet që ekzistojnë 7 botë. Ka autor që thonë përveç tokës tonë, bas akujve, vjen një tokë tjetër e sheshte, rrethërotu, vjen prap një tjetër, vjen 7 tokat e sheshta të cilat kanë planet. Dhe në qofë se flitet për UFO, këta janë ata që vinë dhe përtojnë. Syin këta, si pas të rrëtsembe, tokës shesht, gjithmonë. Nuk i mbroj unë këto, kuptom. Askush nuk ka drejt të bëj komendet, të thotë që mbron tje, që arunë, thjesht, si e lë teori natyre. Ata thonë këshu, që në disa vende këto akujt, kanë disa porta, në pjesën bi nivelin e oqeanëve. Dhe këtu, ata depërtojnë, mund të yhet me lejnë e atyre që kontrollojnë gjithë zonën rrethërotu lakullit, dhe mund të yhen ose me anije, ose me nëndece, ose me avionë, dhe pasaj në zonën tonë mund të fluturojnë me mjetet e tyre, që mund të jenë të një teknologjie më të lartë, që shpesherë, thonë, kemi parë UFO, kemi, që ne do flasim njërë tjetër për çështjen e ufologjisë. Tashi, të themi, të flasim për teorinë e tokës së shesh, sepse për teorinë heliocentrike. Po, vetëm se do të flasim edhe pse NASA gjithmonë publikon foton nga hapësira dhe dokët. Janë gënjeshtra ato sipas tyre. Janë gënjeshtra sepse që në kohën e Newtonit dhe të forcimit të masonerisë, mbas viteve 1700, doli kjo teoria e tokës, domethënë heliocentrike. Do flasim tash si e mbrojnë këta të tokës së shesh. Qarë argumenta japin, askush nuk duhet të thotë kur unë e di vetëm është këshu si shte mund, po gjithmonë duhet thënë njërë mbase mund tjetë edhe këshu dhe t'jemi më ndihapur dhe të mos paragjykojmë asgjë mbi ato që dimë deri sot, se gjithmonë ato që dimë në krahasim me ato që s'dimë janë shumë më pak se sa ato që s'dimë. Tashi, cili është postulati kryesor matematik që ekziston për tokën sferë. Është ky. Distanca midis dy pikave në katror që shumëzon 8 inç është kjo. Është e barabartë me L. Tash çfarë është kjo distanca? Marrim një distancë për shembull 10 milje, se kjo distanca llogaritet në milje këtu. Në këtë formullë. Tashi, çfarë është distanca? Distanca, për shembull, 10 milje, kemi një distancë në det, në oqean, ose një... në një fush, nuk ka rëndësi, një aton të jetë fush 10 milje. Në qofë se marim një flamur, e dhem tu, 20 cm të lartë, dhe shikojmë që këte me një dylbi, dhe duket flamuri. Si pas teorisë të tokës sferike, teta inç është distanca që kryohet në miljen e parë nga pjersia e tokës. Do me kajnë disnivel 8 inç. Tashi, një inç është i barabartë afërsisht me 0.0254 metra. Tashi në qovë se kemi këtë distancën këtu 10 milje, logaria duhet bërë këshu.
100, do më thënë 10 në 4, 100, që shumëzon 8, varas me 800. 800 që shumëzon 0, me qënëse ne i njojmë distancat me metro, mos flasim me inqë, 0.0, 254, këtu del me metro, ta bëjmë me kalkulator. Që shumë zonë, 0.0254, baras, duhet të ketë një disnivel 20 metro, del 20.32 metro. Mos e marim të 10 milje, po e marim distancen nga Vlora, në kanalin e Otrantos, në brigjet e Italisë. Ashtë në mos ga bojt 20 milje. 75 kilometro, ja të bëjmë 75 kilometro, që shumë zonë 1.6, që është me milje, jo, duhet pjesuar me, më falë, me 0.6, 75 pjesin 0.6, del rreth 20 milje. Shpesh herë ne shikojmë nga Vlora, nga u i ftohtë në Vlorë, shikojmë dritat e makinave, buzë detit Adriatik, kur është koha shumë e bukur, e pasër, e kthjellë, edhe po e shënojmë tu afërsisht 20 miliard, se nuk ngulkem për saktësinë e distancës, po e zanë se është 20 miliard. Edhe ta bëjmë të logaritin. 20, si pas saj që thamë, 20 në 4 orë, varas, që t'jemi të sakt me ledzusin, 20 e 20, varas 1600, 1600, që shumë zonë 8, varas, 1600, që shumë zonë 8, si pas formullës tu, varas 12.800 inç, 12.800 inç, shumë zonë me 0.0254, për të nëzirë në metro, ja ta bëjmë tu, që shumë zonë 0.0254, baras me 325 metro disnivel duhet të kishta. Pra ne duhet të shikonim në qofë se ka male atje, në një larësi 325 metro duhet në duke që nivelli parë në qofë se toka e sferike. 325 metro disnivel duhet të kishta. Në fakt ne shikojmë makinat kur është rruga buzë detit. Që nga Vlora ne shikojmë, qofë se toka do kishtë do ishte sferë, ne nuk të ta shikonim atje, po të shikonim vetë majat e maleve. Në fakt, ne arim të shikojmë buzën e detit, në qofë se është... Ta shi që ndosë, ka shumë njerës tonë që. Kur neve shikojmë me sy, shikojmë një distancë të saktuar në det, dhe pasaj nuk duket me. Mirë po kjo ndosë, sepse syri ka si të shikojmë një distancë të saktuar, nuk shikojmë do të me larë. Dhe në qofë të se ne... Nga sy, fillojmë shikojmë me dylbi, shikojmë 2-3 anije në fillim, pasaj shikojmë me 4-5 tjera më tutje. Qovë se pasaj marim një teleskop më të fuqishëm, shikojmë me 10 të tjera më tutje, deri sa kap teleskopi. Ose për shemo, kur ngrijemi në larësi, nuk e di besoj isha i qartë me këto që shpjegova, pavarësisht se mund të kemë bërndojnë gabim në distanca e për afert në kanalin e Otrantos, për është diçka e për afert, që? Horizonti gjithmonë shfaqet i sheshtë prej 360 gradësh rreth e qark, ati që e vëzhgon, pavarësisht nga lartësia ku ndodhet. Unë kam botuar një libër, Toka e sheshtë, e një autori Erik Dubaj, ky nuk është më i famshmi për këtë teori, por është nga më të vjetrit dhe me qënë se ky ka fituar si famë,
edhe shumë i thjesht në këto që thot, libri thot 200 fakte përse toka nuk është sferë rrotulluese. Tashi, unë po përpiqem të them disa argumenta të këtij. Të gjitha pamjet nga balonat, raketat, avionët dhe dronët amator tregojnë një horizont plotësisht të sheshtë në lartësinë mbi 20 milje. Do me thënë mbi 36 km afërsisht. Vetëm NASA dhe agjensitë e tjera hapsinore qeveritare tregojnë një formë të lakuar të tij në fotot ose fotot në videot e tyre false. CGI quajnë këta, që janë imazhe që dalin nga kompjuteri, pra nuk janë, edhe kjo është shoqëruar dhe me foto. Horizonti gjithmonë shtyhet nga niveli i syve të vëzhguesit sa më lart që të shkojmë. Në qoftë se toka do ishte sferë, nuk do shko ku duash ti, ajo nuk duket, sepse është ka kurbë, kupton? Edhe nuk duket. Ku do që të vesh, ajo nuk duket pjesa. Kurse kur është e sheshtë, sa më lart të shkosh ti, aq më lart shikon horizontin. Dhe kjo ndodh sa më lart të ngjitesh me avion, më lart ke shikon horizontin. Pra, nëse toka do të ishte në të vërtet glob, pavarësisht sa e madhe është, ndërkohë që ne ngjitemi, horizonti do të qëndrojë fiks, dhe vëzhguesi ose aparati fotografik do të duhet të anohet duke parë gjithmonë më shumë poshtë, pra duhet të afrohet afër. Argument tjetër, fizika natyrore e ujit është ruajtja dhe mbajtja e nivelit të tij. Nëse toka do të ishte një sferë gjigande e përkullur, e lëkundshme dhe me pengesa në hapësirën e pafund, atëherë sipërfaqet vazhdimisht të sheshta nuk do të ekzistonin. Por meqense toka është në të vërtetë një plan i sheshtë i zgjeruar, kjo veti themelore fizike e lëngjes e mbajtjes së nivelit të tyre është në përputhje me përvojën dhe arsyeën e shëndosh dhe kuptimin e fizikës. Tjetër, lumenjtë të zbresin në nivelin e detit, duke gjetur rrugën më të lehtë, veri, jug, lindje, perëndim, dhe njëkohësisht në të gjitha drejtimet e tjera mbi tokë. Po të ishte toka sferë rrotulluese, shumë prej këtyre lumenjve do ta kishin të pamundur të ngjiteshin lart. Për shembull, Mississippi në 3000 milje të gjatësisë së tij do t'i duhej të ngjitej 1.1 mile ose rreth 1800-1900 km, pra afërsisht 2 km. Kur në fakt në çdo pikë që të merret në Mississippi, që ka 3000 mile gjatësi, po ta shikosh në krahasim me nivelin e detit, sepse lumi rreth mbi sipërfaqen nuk është nëntokësor, pra rreth mbi sipërfaqen e tokës. 3000 mile gjatë, në qoftë se shikon diferencat nga niveli i detit në çdo pikë që kalon Mississippi, janë shumë të vogla, nuk janë 2000 metra, kupton, afërsisht disniveli. Ska, ka shumë pak. Ose për shembull, në këtë logjik, lumi Nil rrjedh për 1000 milje. Dhe ka një diferencë për shkak të se do pak që të bjerë në rani të lirë, se po të jetë fiks në nivelin e detit, lumi nuk rrjedh. Dojnë qik disnivel të jetë pak më lartë, që për rrjedhje të lirë të zbresë të shkojnë në detë. Tashi, lumi Nil që ka 1000 milje gjatësi, ka vetëm 30.5 cm disnivel nga njëri skaj në skajnë tjetër. 30 cm. Prandaj Nili nuk është kur i rëmbyer. Është gjithmonë në përgjithësi, është një lumë i qetë. Të gjitha këto fakte gjinde në liber, dhe me thaj. Po, të gjitha këto janë në liber, por a existën graviteti? Si pas teorisë tokës së sheshtë, nuk ekziston graviteti, por ekziston shtypja. Pra ne nuk jemi të lidhur me tokën për shkak të ligjit të gravitetit që na tërheq poshtë, po për shkak të ligjit të shtypjes. Sepse sa më lart që të ngjitesh, aq më i lehtë është ajri. Dhe sa më poshtë që të zbresësh, aq më i rënd është ajri. Dhe kjo shtypja shkakton që ne na mban një lloj si me ujin. Kur idhemi në ujë, tendenca është që uji të na nxjerrë në sipërfaqe. Pse? Se sa më poshtë të shkosh në ujë, aq më madhe është shtypja. Dhe sa më lart sipërfaqes të vish, aq më vogël është shtypja. Pra trupat tentojnë gjithmonë të rinë aty ku shtypja është më vogël. Dhe ne dalim gjithmonë në sipërfaqe. E kundërta ndodh nga ana tjetër
e detit, e ujrave, që është ajri dhe atmosfera. Sa më lartë ngjitemi, aq më letër, sa më poshtë jesh, aq më shumë, aq më i dendur është ajri dhe për shkak të shtypjes, ti nuk largohesh dot lartë, të ngjitesh lartë. Kurse yjet, a ekzistojnë yjet edhe çfarë mund thuhet për yje, por përgjigjen do ta marrim më njëherë pas bllokut të marketingut. Do të shkojmë me një blok marketingu dhe do të kthehemi përsëri në studio. Jemi rikthyer në studio pas bllokut të marketingut, në pjesën e dytë të emisionit ende po vazhdohet të diskutohet rreth teorisë së tokës së shështë. Këto pra po vazhdojmë të diskutojmë bashkë me Alfredin që do të na jep edhe shumë shembuj të tjerë. Alfred? Po. E tham që pari që uji ka aftësi për të ruajtur nivelin dhe uji nuk mund të qëndrojë dot në një sferë. Si mund të qëndrojë uji në një sferë? Të hedhësh uji këtu në anën e jashtme të gotës e të qëndrojë uji. Këta përpiqen të japin ide nga më të çuditshme, thonë që nga shpejtësia e utullimit dhe nga forca gravitacionale e mban të tërhequr, por 1/100 e gabimit të ndodhte, bota mund të përmbytëshe në mënyrë të tmerrshme. Për shembull, geodetët, inxhinierët dhe arkitektëve nuk ju kërkohet kur të faktorizojnë lakimin e supozuar të tokës në sistemin heliocentrisë në projektet e tyre. Kanalet, ekurudha, turat, tunelet janë gjithmonë të prera dhe të vendosura horizontalisht me qindra kilometra, pa lejuar asnjë lakim. Për shembull, kanali Suezit që lidh Mesdheu me detin e Kuq është 160 kilometra i gjatë, pa asnjë bllokim dhe që lejon ujin në mënyrë të pandërprerë të rrjedh midis dy deteve. Kur u ndërtuan nuk u mor parasysh lakimin supozuar i tokës. Pra ajo që mbas çdo 1 milje duhet shumëzuar me katrorin e distancës dhe me numrin 8, atë formulin që dham ne. Këtë nuk e bëjnë llogaritje fare inxhinierët kur bëjnë këto kanalet dhe kurudhat. Ka pasur në detin e Kuq, me detin Mesdhe, ka pasur vetëm 7.9 metro disnivel. Më kupton? Dhe kjo shkakton bashkimin e ujrave pasi u hap kanali që lidhi detin e Kuq me detin Mesdhe. Një diçka tjetër që do thoja unë, që është shumë e thjeshtë. Më falni një minutë. Ekurudha veri perëndimore e Londrës formon një vijë të drejtë 180 mile të gjatë midis Londrës dhe Liverpoolit. Ja të bëjmë një llogaritje sa duhet të ishte disniveli midis Londrës dhe Liverpoolit që janë të dyja në nivel të detit, se janë qytete bregdetare të dyja. Është 180 mile që kalon nëpër Angli. Tashi, në qoftë se llogarizim me këtë formulën që thamë, 180 në katror, le ta bëj kush të dojë me 180 që shumëzon 180, baraz me 32.400 që shumëzon 8, baraz me 259.200 inch është ajo diferenca që duhet të kishin midis njëra tjetrës. Tashi e shumëzuar me 0.0254, baraz me 6.583 metro duhet kështu 6.583 milje duhet të ishte në mes, do më thënë 3.000 metro duhet të ishte e ullur nga një ranë dhe 3.000 metro nga ana tjetër dhe në mes që është Birmingami duhet të kishte të paktën 3.000 metro disnivel nga të dyja vendet dhe dy pikat të kishin 6 milje diferencë me njëra tjetër, më kupton? Gjë që nuk është e vërtet, sepse në Birmingham ka vetëm 73 metro disnivel mbi nivelin e detit. Pra, dhe ky është një shembull tjetër që tregon që sipas atyre që mbrojnë tokën e sheshtë që
toka është e sheshtë. Tjetër, në qoftë se toka do të ishte sferike, shiko, një eksperiment që është bërë nga një shkencëtar, Biot quhet ky, dhe Arago, kanë qenë dy shkencëtar, spanjoll, kanë vendosur llamba të fuqishme në Deserto Las Palmas në Spanjë dhe në Camprej në ishullin Ibiza të Spanjës. Distanca është gati 100 milje. Nëse toka do të ishte një top, një sferë me distancë 25.000 milje perimetrin, drita do të kishte qenë më shumë se 2 km ose 1 milje në çerek në vijën e shikimit. Pra, fakti që drita dukeshe do të thotë që toka është e sheshtë. Tjetër, në qoftë se, kjo është një argument i fortë, në qoftë se toka do të ishte një sferë me perimetrë 25.000 milje, ose 25.000 km, 23.000 km, pilotët e aeroplanit do të duhet të korrigjonin vazhdimisht lartësinë e tyre nga poshtë në mënyrë që të mos fluturojnë drejt në hapësirën e jashtme të tokës. Sepse në qoftë se toka është sferë, avioni duhet vazhdimisht të korrigjoj lartësinë duke ulur gjithmonë majën e avionit poshtë edhe fundi i avionit të jetë gjithmonë i ngritur kurse avionët udhëtojnë pe drejt. Pse? Sepse janë gjithmonë ruajnë nivelin që ata caktojnë, për shembull 10 km mbi këto avionët Boeing të mëdhenj që udhëtojnë nga një kontinent në tjetrin, ruajnë gjithmonë distancë të caktuar e vendosin distancën dhe avioni ecën vetëm drejt. Në qoftë se toka do ishte sferë, pra e lakuar me hartë, atëherë këta duhet ta mbanin gjithmonë kështu të korrigjonin distancë, gjë që nuk ndodh. Kjo është një tjetër kur udhëtohet nga Japonia në Shtetet e Bashkuara, gjithmonë hyet nëpërmjet Evropës, i afrohet polit të veriut dhe pasaj zbresin për në Shtetet e Bashkuara, ose kundërt nga Shtetet e Bashkuara për në Japoni. Asnjëherë nuk iket në drejtim të lindjes, pra Japonia ti nga lindja për të dalë në qoftë se toka do ishte sferë, në përmjet lindjes do të dilte në Shtetet e Bashkuara. Ata ikin gjithmonë nga perëndimi. Dhe Amerikanët për t'iku në Japoni gjithmonë ikin nga lindja. Gjë tjetër, në qoftë se toka do të kishte atë shpejtësinë që u tham ne, rrutullimit rreth vetes, nga perëndimi në lindje, se kështu është teoria, nga perëndimi në lindje rrutullohet toka dhe kap diellin gjithmonë nga anë e lindjes, kur ne iknim nga lindja në perëndim, pra nga Evropa për në Shtetet e Bashkuara, duhet ta bënim distancën shumë shpejt, sepse toka vetë do afroheshe nga neve. Kurse ne e bëjmë një lloj, dhe kur ikim nga lindja në perëndim, dhe kur vim nga perëndimi në lindje, gjithmonë, për afërsisht, se varet nga shpejtësia avionit, ndryshimet janë shumë të vogla, o plus, o minus, pak më shumë, ose pak më nga dalë. Tjetër, që argumenta, se janë 200 argumenta këtu, në qofë se shikojmë ditën natën, pse? Ata shpjegoj dhe njerë tu, që të kuptohet. Në qovë se ne shikojmë ditën natën në pol të veriut, dhe në pol të jugut, si që thotë teoria geocentriste, në të njëtën periudë, kur dielli ndodhet poshtë me atë që ndodhet lartë, në qovë se toka është sferike, ditë netët duhet të ishi një lojnë. Në fakt, nuk ndodhë këshu. Kur djeli në dimër për pjesën veriore ndodhet poshtë, se prandaj kryojnë stinët, sepse djeli në dimër, si pas tokës sferike, rutulohet shamo në këtë pjesën këtu. Pasaj fillon duke ungritur.
kur fillon vjen pranvera. Vjen vera duke u ngritur. Bashkë me anën, rrotullojnë në një formë elipsi dhe kur dielli ndodhet në pjesën këtu, pjesa këtë është errësirë sepse ajo ndriçon vetëm një pjesë të caktuar. Edhe ndodhet kjo pjesa këtu ndodhet në dritë. Pjesa tjetër e tokës është në errësirë. Ana mund të ndodhet, domethënë diku në cepin tjetër ose mund të ndodhet më afër sepse ana e ka të ciklin e vet e ka 29 ditor, 28 29 ditor. Unë nuk jam astronom që t'i shpjegoj këto, domethënë shumë mirë, unë jam thjesht një studius që kam sjell një libër dhe jam përpjekur t'i kuptoj këto sa më mirë, megjithëse këto janë një çik të vështira dhe duhet këta që shoqata që ka teorinë e tokës së sheshtë kanë hapur edhe kurse dhe shkolla dhe online, edhe ekzistojnë shumë materiale të cilat i shpjegojnë në mënyrë shumë shkencore nga njerëz profesionistë të cilët mbrojnë teorinë e tokës së sheshtë dhe unë kam vite që kam qenë subscriber si këtyre dhe antar online i këtyre shoqatave thjesht për kuriozitet për të mësuar se çfarë lloj teorie mbrojnë këta. Por ajo që dua të them, kur dielli bën rrotullimin këtu, ditë nata e pjesës këtu është shumë e madhe. Zgjat për shembull që për shkak se dielli vërtitet këtu derisa del këtu në pjesa lartë që ta ndriçoj këtë pjesën këtu dhe këtë pjesën këtu, mund të zgjat për shembull një ditë mund të zgjat barazh me 70 ditë që kemi në Evropë dhe në më kupton për shkak të distancës më të gjatë që ka rreth rrotull perimetrit të tokës dhe dielli sa ta përshkruaj gjithë të distancë të vi deri lart, kjo pjesa këtë për shembull ngelet natë kur dielli ndodhet në këtë elipse këtu. Kjo pjesa këtë ndodhet natë. Mund të zgjat 70-80 ditë. Pastaj kur vjen këtë dielli, vjen nata këtë 70-80 ditë në stinën e kundër, më kupton? Dhe një gjë e tillë për shembull nuk ndodh në qendër. Në qendër për shembull ditë natë janë normale, kurse në po të ishte që toka ishte sferë, kjo do të ishte në mënyrë simetrike, si për shembull në 33 gradë ta them ose 45 gradë në jug, do të ishte barabart ditë nata me 45 gradë për shembull në veri, gjë që nuk është e vërtetë. Dhe tjetra, në qoftë se toka do të ishte sferike, fauna dhe flora në të njëjtët gradë në jug dhe në veri do të ishin afërsisht të barabarta. Gjë që nuk është e vërtetë, sepse sa më afër ti afrohesh veriut, ka më shumë kafshë poli të veriut sesa kur zbret poshtë dhe florë. Sa më afër ti afrohesh mureve të akullit, sipas teorisë së tokës së sheshtë, aq më pak ka faunë dhe florë. Po thuaj se kafshët zhduken, pemët zhduken, gjë që nuk ekziston kur i afrohesh të njëjtave gradë sipas tokës sferike, kur i afrohesh polit të veriut. Ka më shumë gjallëri kur i afrohesh polit të veriut, jeta, fauna dhe flora, se sa kur zbret poshtë që shkon poshtë Australisë. Ka më pak gjallëri fauna dhe flora. Ka me dhjetra fakte që sjellin këta teorisë të tokës së sheshtë. Ja, do të themë ndonjë tjetër. Në lidhje me yjet, paradoksi Olbert thotë se nëse do të kishte miliarda yje që janë diell, qielli gjatë natës do të mbushej plotësisht me dritë. Siç tha dikur poeti Edgar Allan Poe, po të ishte vazhdimësia e yjeve pafundme, atëherë sfondi i qiellit do na paraqiste një shkëlqim uniform. Megjithëse nuk mund të ekzistonte absolutisht asnjë pikë në gjithë atë sfond, në të cilën nuk do të kishte një yll, sepse janë miliarda yje thon këta, dhe po të shikosh lart duhet të kishte vetëm dritë. Në fakt paradoksi i Olberit nuk është më një paradoks krahasuar me eksperimentin e George Ayrit, i cili ishte i ndështim. Të dyja në fakt përgjigjeshtrimet shkëlqyera të modelit heliocentrik të topit rrotullues. Ka fakte një çik shkencore që janë pak Tycho Brahe, astronomi, argumentoi në mënyrë brillante kundër teorisë heliocentrike në kohën e tij,
duke thënë se nëse toka rotullohet rreth dielli, ndryshimi në pozicionin relativ të yjeve pas 6 muaj lëvizje orbitale nuk mund të mos shihej. Ai argumentoi që yjet duhet të duken tek ndahen, ndërsa afrohemi dhe bashkohen ndërsa të rishemi. Megjithatë, faktikisht pas 190.000 milion milje të orbitës supozuar rreth diellit, asnjë centimetër paralaksi nuk mund të zbulohet në yje, duke provuar se ne nuk kemi lëvizur fare. Paralaksi është efekti me të cilin pozicioni ose drejtimi një objekti duhet të ndryshojë kur shikohet nga pozicione të ndryshme, për shembull përmes pamjes dhe lentes si një aparati fotografik. Profesionistët i kuptojnë këto që them. Nëse vërtet toka do të rotullojë vazhdimisht nga perëndimi drejt lindjes me 1000 milje në orë, atëherë do të duhet të binin dukshëm lart në drejtim të perëndimit nga pozicioni i hedhjes së predhave të orientuara vertikalisht nga një top lufte për shkak të rrotullimit të tokës. Pra nëse me një top artillerie qëllojmë në mënyrë vertikale, predha duhet të binte, domethënë në një mot pa erë dhe të zgjedhur në një mot të qetë. Predha, e cila është shumë e rëndë, duhet të binte shumë larg për shkak se toka do largoheshe me shpejtësi 1000 milje në orë. Mirë po në fakt, predhat bien plotësisht vertikalisht, 14 sekonda ngjiten dhe 14 sekonda zbritet, bien përsëri mbi top pas 28 sekondash, jo më shumë se 50 cm larg topit, shpesh herë drejt për drejt përsëri në gryk të tij. Domethënë ka raste që bien në gryk të topit. Pra, në qoftë se toka do rrotulloheshe për 30 sekonda, toka duhet largoheshe shumë larg, po ta llogaritësh që lëviz me 1000 milje për në orë. Në qoftë se toka rrotullohet vazhdimisht drejt lindjes me mbi 1000 milje në orë, helikopterët dhe balonat me ajër të nxehtë do të qëndronin pezull mbi sipërfaqen e tokës dhe do të prisnin që pikat e mbritjes së tyre të vinin tek ato. Se një balon qëndron pezull, atëherë i bie që në qoftë se ti do të shkosh nga Tirana në Rom, që anafërsisht në një vij, lindje perëndim në një të njëjtën gradë, i bie që mjafton të ngrihesh me helikopter, të presësh ca minuta dhe të vijë Roma ke ty dhe ti të zbresësh. Më kupton, ose me helikopter. Gjë që nuk ndodhin. E diun që këta kanë ato argumentat e tyre, këta të sferës rrotulluese, dhe për këto, po që këto janë disa argumenta që duhet të fillojmë të mendojmë, ore, dale, prit, kush mund të jetë e vërteta. Nëse toka rrotullohet vazhdimisht drejt lindjes me 1000 milje në orë, gjatë zhytjes në stratosferë të misionit Demi-Kuq, Felix Baumgartner kaloi 3 orë në ngjitje mbi New Mexico, ai duhet të kishte zbarkuar 2500 milje në perëndim të oqeanit paqësor, pra për 3 orë. Por në vend të kësaj ai zbarkoi shumë milje në lindje të pikës së ngritjes. Besimtarët e IDES, pra të që më pyete, të tokës së rumbullakët dhe që rrotullohet rreth boshtit të vetë dhe rreth diellit, pretendojnë se graviteti e tërheq fort në mënyrë magjike dhe të pashpjegueshme të gjithë atmosferën e poshtme të tokës në sinkronizim perfekt deri në lartësitë papërcaktuar, aty ku kjo atmosferë me rrotullim të shpejtë progresiv i jep rrugë apësirës boshe të pafundme jo rrotulluese, pa gravitet dhe pa atmosferë. Teoritë të tilla të palogjikshme janë hedhur poshtë nga fenomene si shiu, fishek zjarët, zojqët, insektet, red, tymi, aeroplanet dhe predhat, të cilat që të gjitha do të sileshin shumë dryshe nëse të dyja, si toka e rumbullakët, edhe atmosfera e saj do të rrotulloheshin vazhdimisht drejt lindjes me 1000 milje në orë. Nëse toka dhe atmosfera do të rrotulloheshin vazhdimisht në drejtim të lindjes me 1000 milje në orë, atëre predhat e topave të lëshuara në drejtimin veri-jug duhet të krijojnë një ekuilibër, ndërsa predhat e topave të lëshuara në drejtim të lindjes duhet të bien goxha më larg si distancë se sa të gjithë të tjerë, dhe ndërkohë predhat e topave të shkrehura në drejtim të perëndimit duhet të bien në një distancë më të afër. Në fakt
pavarësisht nga drejtimi nga i cili lëshohen predat, distanca e përshkruar e predave është gjithmonë e njëjtë. Nëse toka dhe atmosfera do të rrotulloheshin vazhdimisht drejt lindjes me mbi 1000 milje për orë, atëherë avioni mesatar, që udhëton me 500 milje në orë, nuk duhet të jetë kur në gjendje të arritë destinacionet e tri drejt lindjes, sepse në qoftë se ne ikim nga perëndimi drejt lindjes dhe toka rrotullohet nga perëndimi drejt lindjes me 1000 milje në orë, në qoftë se ne ecim me avion 500 milje, pra me gjysmën e shpejtësisë së tokës, në qoftë se ne nisemi nga Roma për në Tiranë, ne nuk do të arrim dot kur Tiranën, sepse ajo do na largohet për shkak të dyfishit të shpejtësisë rrotullimit të tokës, do na largohesh vazhdimisht dhe ne nuk do të arrinim dot kur. Nëse kthehemi mbrapa në histori, atëherë pse Giordano Bruno është djegur në turën e Druve? Dëgjoj, ja ku e kemi librin e Giordano Bruno këtu. Dhe më vjen keq. Ja ku e kemi se e çelë pa dashur këtë se s'desha ti bëj reklam shtëpisë time botuese Elga Secrets. Është një libër jashtëzakonisht serioz dhe shkencor. Dhe është shumë shtërus në lidhje me jetën e Giordano Brunos. Francis Yates, që e ka shkruar, është ka qenë shefi i departamentit të Fakultetit të Okultizmit, të çelur për të parë në vitin 1936 ose 37 në Universitetin e Oxfordit. Ky universitet ka hapur për të parë departament të okultizmit. Dhe kjo ka qenë shefja e drejtoresha e departamentit të okultizmit. Ka bërë 2-3 libra të shkëlqyer dhe ky është një nga librat e shkëlqyer intelektual për intelektual. Nuk mund ta lexojë dot çdo njeri, duhet të ketë një far niveli dhe këtu nuk thuhet asnjë llaf që Giordano Brunoja, se unë kam redaktuar librin, që Giordano Brunoja është dënuar pse toka është rumbullak, sfer. Çfarë thuhet në këtë libër? Giordano Brunoja është dënuar vetëm për magji. Është dënuar si magjistar i zi nga Papa i Romës. Giordano Brunoja ka qenë mag. Shiko, para se të lindte krishterimi, ka qenë feja e egjiptianëve, e cila njifte dhe magjinë. Magjia do të thotë që nëpërmjet elementëve të ndryshëm material dhe nëpërmjet disa veprimeve dogmatike shumë të përcaktuara që çdo njeri mund t'i bëj, këta pretendonin që mund të hynin në lidhje me demonët. Demonët ndodhen në eter, në një zonë mbi tokën, dhe këta janë në gjendje që të shikojnë të ardhmen dhe historinë. Dhe në përmjet magjis, këta përpiqeshin të thrisnin demonët dhe t'yni në komunikim me ta, egyptianët e lasht, e kam pasur të përvojë nga magjistari tyre i madh Thoti, ose Hermes Trismegusti, si që quajnë grekët, dhe jam përpjekur që duke u lidhur me demonët, këta të dinin të përcaktonin sjelljet e tyre në të ardhmen, pra të orientoheshin që të mos bënin gabime në lidhje me çështje të ndryshme. Dhe kjo ishte arsyeja pse astrologët dhe magjistarët, gjithmonë sundimtarët në kohën e mesjetës, i kanë mbajtur afër dhe vazhdimisht janë orientuar prej tyre për të bërë një betejë, për të bërë dhe ata duke u përpjekur të hynin në lidhje me demonët, ju jepnin një këshill mbretërve të tyre ose perandorëve, pra padronëve të tyre, prorëve të tyre në hierarki politike, që si të vepronin, pra ta fillonin një luftë apo mos e fillonin. Shiko, ka pasur dy etër të kishës të krishterë në shekujt e parë, pa u bërë kisha fe zyrtare, kjo krishterimi fe zyrtare, nga perandori Konstantin në vitin 323-325, dhe këta kanë qenë ku krishterimi ka qenë sekt. Dhe dy nga etrit drejtues të këtij sekti, shumë të shquar, ka qenë Lactantusi dhe një shekull më mbrapa ka qenë Thomas Aquini. Këta tashi janë grindur kur morën krishterimin,
Se shiko, çfarë është Triniteti? Triniteti bazohet ke ndërtimi fizik i trupit i njeriut. Trupi i njeriut ka tre pjesë. Ka pjesën kafshërore që është pjesa poshtë, pjesën instiktive, ka pjesën shpirtërore, ku qendra është zemra, ka dhe pjesën frymën, që quhet, që është koka ku ne arsyetojmë. Këto janë ati, biri dhe shpirti i shenjtë. Laktantusi ishte ideator që në fenëre të krishterimit që kishte marrë krishterimi, duhet të pranonin përdorimin e magjisë në krishterim. Kurse Thomas Aquini, i cili bëri atë librin Qyteti i Zotit, ai kërkovi që këto format e magjisë të mos përdoreshin nga kisha e krishterë. Dhe kisha zyrtare, pasi u zyrtarizua, ndoqi rrugën e Thomas Aquinit dhe e largovi magjinë në dukje. Por shpesh herë shumë priftërin të saj u përpoqën të menin magjinë e Thotit dhe të bënin parashikime. Një nga këta, nuk është vetëm ky Giordano Bruno, ka dhe të tjerë, dhe këtu flitet edhe për etër të tjerë të kishës në kohën e Giordano Bruno, afërsisht pra në shekullin e 15-16, të cilët u morën me magji dhe kisha i dërnovi. Savonarola, Giordano Bruno. Dhe nuk është e vërtet, po ja u them, nuk është e vërtet, se ky thotë që se ky ka marrë gjithatë aktin e dënimit nga kisha katolike, dhe as gjikundi nuk flitet që Giordano Bruno është dënuar pse ka thënë që toka është. Madje mund t'ju them që vetë kisha ka marrë pjesë në këtë mashtrim të madh sipas teoricienve të tokës së shesh. Vetë kisha ka nxitur Kopernikun dhe një sa shkencëtarësh të tjerë të asaj kohe, Isaac Newtonin, që të bashkë me masonerinë të bënin këtë mashtrim të madh sipas domethënë të E do e diskutojmë kur kemi edhe temën e magjisë, më gjërësisht rreth gjithë këtyre gjanave që jeni duke i diskutu, po krejtë në fund, sepse kemi ardhë krejtësisht fund me kohën jemi keq, qëfar ka brenda tokës? Po, shiko, këta teoria e zyrtare... Nëse toka është e shesht, qëfar ka brenda? Ta thonë që ka litosferën, që është rreth 200 kilometro, ka atë mantelin, thonë këta, që shkon rreth afërsisht 3000 metro dhe pasaj është bërthama, me qënë se rrezja e tokës është 6000 kilometro, i bie që në qofë se shkon afërsisht me gjithë mantelin, i cili ndajet në dy pjesë, shkon afërsisht 3000 kilometro, 2800-2900 me gjithë litosferën, e cila ka dhe korën e tokës sipër, i bie që bërthama e tokës tjetë rreth 3400 km dhe ndajet në bërtham të jashme, këto jam gjera të pa verifikuara në fakt. Në brëndësi të tokës është arritur të yë njeriu dheri 12 km dhe më poshë nuk ka arritur do të yë. Tashi ka ide të ndryshme, flitet që edhe poshtë mund të ketë një zgabër brenda tokës, dhe është teoria e kontinentit Agartha, ku jetojnë qenjet të tjera cilat komunikojnë me tokën në përmjet daljes nga poli veriut, i cili është një zgabër, si shtash, rreth 1000 km, ose afërsisht 1000 milje, 1700 km, ose afërsisht 1000 milje, dhe diametri i vrimës lartë, dhe ujrat që janë në polin e veriut, zakonisht aty janë akujt e ngrirë që nuk lejojnë që ujrat të rjedhin poshtë, po ka depërtime dhe mundet që ujrat që janë poshtë në zgabër të komunikojnë me ujrat që janë lartë, dhe ka ide që aty poshtë janë qenjet të tjera inteligente që si pas teorisë Agartës,
që janë me teknologji më të avancuar se ne, lëvizja e tyre bëhet me trena të shpejti që kryojnë si Aztek Airi dhe janë udhëtojnë me shpejtësi shumë të lartë, si pas teorisë Agartiane. Dhe ata janë paqësor dhe miqësor me tokën, dhe shpesherë kur në tokë ka probleme dhe luftra të mëdha, ata dalin dhe përpiqen të ndihmojnë, sepse shkatrimi i tokës do të thotë dhe shkatrimi i jetës së tyre. Sipas asaj teorisë që unë nuk e mbroj, absolutisht se nuk dihen, nuk janë të verifikuara, të vërtetuara, po janë teori okulte. Edhe për shembull Eliza në botën e çuditërave, çfarë është? Është një vajzë që ecën në bie në një grope, del në ca realitete të tjera, që shikon disa njerëz gjigantë dhe nuk është gjë tjetër veç se tregimi në mënyrë simbolike tek fëmijët i një ide që dhe nën tokë ka jetë. Ose për shembull Jules Verne ka bërë libra Udhëtimi në qendër të tokës, domethënë nuk është gjë tjetër se Jules Verne ka qenë mason me gradat të larta. Unë kam botuar librin, ja ku është, dhe Jules Verne, Jeta e Jules Verne-it. Që edhe ky është një libër shumë i bukur dhe Jules Verne ka qenë alegorik. Nëpërmjet gjoja fictionit, që ai krijonte gjoja fiction, një realitet jo ekzistues, po të këndshëm për të lexuar, ai në fakt është përpjekur të është i pari që ka shkruar për nëndecet, po u shpjegon nëndecet. Ky ka folur shumë histori me nëndecet për njerëz të ndryshëm, për kapitenin Memo, ato libra që i kemi lexuar në adoleshencën tonë. Pra, këto nuk janë gjëra të verifikuara dhe të vërtetuara, por ne, do më thënë, unë mund t'i sjell ashtu si unë ide. Ja ku është një libër për Agartën, të cilin edhe këta e kam botuar unë. Agarta, kontinentin i qendrës të tokës. Këtu jepet dhe ndërtimi i qendrës së tokës, po kjo jepet me, do më thënë, zgavra është edhe lartë edhe poshtë, dhe këtu është ideja që toka është sferike në këtë libër. Dhe ka dhe një udhëtim të një admirali Burt, Evelyn Burt, që ka qenë admiral amerikan në vitin 1946, si pas saj teorie, i cili nga poli i jugut, si pas teorisë tokës sferike, u përpoj që të yrin të në Agarta, po këta dollën dhe e goditën dhe nuk e lejuan të dilte, dhe ky u këthyën në Kili dhe bërin deklarat që toka ka armiq, do me ka kundështarë shumë të fuqishëm, të cilët mund të bëjnë distancën nga poli jugut në polin e veriut për një kohë fare të shkurtër, për pak minuta. Dhe ky thotë që në libër thuhet që janë qelluar nga 3 anjet a 4 anjet e tij, dy kanë qenë luftarake, destroyer që shoqëronin anjet e këtyre shkencëtarëve që kërkonin tyrin në polin e jugut. Thuhet edhe që Hitleri ka qenë si pas si libri, nga të vetmit që është planuar që ka patur 2 ose 3 baza, po këto janë teori konspirative, janë gjëra të pavërtetuara, të cilat unë nuk marë përsi për që t'i mbroj. Po, do më thënë, i sjellë thjesht për kureshtje, dhe nuk kam qef që njerëzit të tashohen si kur unë jam duke mbrojtur këto teori, sepse unë nuk marë përsi për të mbroj asë një gjë, se qarë jam bindet e mija, këto nuk ka nevojë që ti në rast par un përpiqem të jem open minded. Pra kur të mos them kur për asnjë gjë. Dhe e vërteta zbulohet vetëm nëpërmjet provës. Ne përpiqemi që ta mbajmë mendjen në hapur ndaj çdo alternative dhe gjithmonë të jemi vigjilent për të mësuar sa më shumë të reja, që t'i qasemi sa më shumë të vërtetë. Po, atëherë faleminderit shumë, do të shihemi përsëri javën tjetër me tema të tjera. Faleminderit. Të dashur shikues, kaq kishim për sonte, ne do të shihemi përsëri të shtunën e ardhshme nga ora 20:30 minuta, deri në takimin tonë të radhës me Mbeçi.